Roma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. U shkaktua jo pak tension që nga momenti i parë kur emri i Fredi Bellerit u lakua si një kandidaturë e mundshme për eurodeputet nga radhët e partisë në pushtet të udhëhequr nga kryeministri grek Mitsotakis. E tashmë kjo është zyrtarizuar. Fredi Belleri është kandidat i Partisë Demokracia e Re. Në Athinë dhe në Tiranë ky vendim u lexua si një sinjal për kryeministrin Edi Rama. Por teksa raportet mes tyre vijojnë të jenë të ngrira, kryeministri shqiptar ka zgjedhur që të vizitojë Athinën si piknisje për një tur takimesh me diasporën. Por a na dha Greqia një mesazh me kandidimin e Fredi Bellerit për eurodeputet dhe a mund të zgjidhet Belleri eurodeputet teksa në Shqipëri mbahet në burg? A është himara një çështje e mbyllur tashmë? Në pjesën e parë të emisionit do trajtojmë pikërisht këto marrëdhënie. Ndërkohë më tej do të analizojmë krizën opozitare për të bërë një panoramë të iniciativave që po përpiqen ta orientojnë atë drejt një përballje me qeverinë Rama në prag të zgjedhjeve. Çfarë po bëjnë aktualisht aleatët e Partisë Demokratike? Pse ka ngrirë iniciativa për një konfederat të gjerë dhe çfarë kushtesh do t'i vendosin aleatët e vegjël partisë më të madhe në opozitë? Për këto dhe të tjera ndalemi pas pak këtu në tryezën e Now. Sigla. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis kandidoi për eurodeputet kryetarin e zgjedhur të Bashkisë Himar Fredi Belleri, i cili gjendet pas hekurave që prej zgjedhjeve lokale të vitit të shkuar. Edhe pse në burg për korrupsion zgjedhor ai është zyrtarisht kandidati i Partisë Demokracie e Re, një lëvizje kjo që ka trazuar jo pak skenën politike greke. Kritikët e shefit të qeverisë në Athinë kanë konsideruar si një vendim për të mbledhur pranë vetes elemente ekstremi të djathtë, në një moment kur sipas tyre zbehur mbështetja e partisë në pushtet. Vendimi i kryeministrit grek vjen në një kohë kur çështja Belleri ka ngrirë raportet e tij me kryeministrin Edi Rama, të cilin e konsideron si përgjegjës për arrestimin dhe mbajtjen në burg të kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës, i cili pret fjalën e fundit nga gjykata e posaçme apelit. Në pikën më të nxehtë të tensioneve, kryeministri Rama ka planifikuar nisjen e një turi takimesh me shqiptarë që jetojnë jashtë kufive dhe në krye të agjendës ka vendosur shqiptarët e Greqisë. Ai ka planifikuar t'i takojë më 12 maj në një tubim një ditë pas zgjedhjeve të brendshme në Partinë Socialiste për delegatët e rinj të Kongresit. Sipas organizatorëve, takimi i kryeministrit thuhet se do të ketë shumë surpriza për shqiptarët, aty ku fjalimet e takimeve do të ndërthuren me muzikën e disa këngëtarëve shqiptar që priten të marrin pjesë. Një ndër pikat më të rëndësishme të diskutimeve pritet të jetë vota e diasporës, një iniciativë premtuar disa herë nga qeveria aktuale, por që ende nuk ka asnjë rezultat. Për të folur për zyrtarizimin e Fredi Bellerit për eurodeputet nga partia Mitsotakis, por dhe për situatën e opozitës, kam të kënaqësinë të kem në studio kreun e PDU, zotin Shpëtimi Idrizi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. Në Now, kënaqësi që jeni këtu. Bashkë me mua do të jetë edhe Ylli Manjani, jurist, mirëmbrëma Ylli. Mirë se erdhe Ervis Iliazaj, drejtues i Institutit Pashko, mirëmbrëma. Dhe në Skype do të kem në lidhje zotin Edmond Guri, gazetar shqiptar nga Athina, dhe me ty do ta nis Edmond, mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Pra, zoti Guri, siç dihet, prej disa ditësh është zyrtarizuar tashmë kandidimi i Fredi Bellerit për eurodeputet nga partia e Mitsotakis. Cilat janë më të rejat që na përcjell nga Athina lidhur me këtë kandidim dhe çfarë shkruajnë mediat greke aty? Pas një viti, të themi që në momenti që nisi ngjarja me arrestimin e zotit Bellerit dhe tashmë kryetarit të zgjedhjeve të Bashkisë së Himarës, mediat greke kanë qenë on block disa në një drejtim duke patur në fokus qendror rastin dhe duke thyrë të nga të themi rasti Bellerit në fenomenin Bellerit. Ditët e fundit nga momenti që Demokracia e Re, në momentin e fundit kryeministri Mitsotakis vendosi ta ketë në listën e kandidatëve për deputet, mediat janë ndarë në të majtat dhe djatha ku kanë filluar dhe janë riprodhuar, mund ta themi, kështu të publikuar shumë aspekte të tjera të rastit Belleri, ku kanë ardhur në vëmendje ngjarjet e viteve 94-95, kur ai është arrestuar pak në rezultat për arrestimin e tij, të majtët akuzojnë Demokracinë e Re për kthimin e Bellerit, Demokracia e Re e ka përdorur atë për të mbledhur votat e djathta pasi ka pas rrjedhje të votave të djathta
ku partitë ekstreme të djathtë janë forcuar kryesisht në Greqinë e Veriut, siç është Grekët e Pavarur, një parti e shquar filoruse dhe kryesisht nacionaliste, e cila ka patur gjatë gjithë kohës saj si kartë më të fuqishme atë të ksenofobisë të emigracionit. Gjithsesi duket që kandidimi Belejt, pak më vonë që flasim ditët e fundit dhe kryesisht ditën e sotme, kanë dalë disa statistika që tregojnë që ka sjell një frenim të rrjedhjes së votave të ekstremit të djathtë, që është një shifër shumë e lartë në Greqi që për llogaritet nga 15% deri në 17%. Okej, tani një pjesë thonë se kandidimi Belerit është për të tërhequr ekstremin e djathtë, që i është të larguar neodemokracisë. Si qëndron kjo? Edhe mediat në Greqi i kanë dhënë tonacionin për frenimin e rrjedhjes së votave nga Demokracia e Re për të tyre të tikon të keni votash që i përkasin, që kanë votuar tradicionalisht nga viti 2012-2013, kur u në skenë doli Agimi i Artë deri më sot, dhe për vetë faktin që, siç e thash, Grekët e Pavarur kanë dyfishuar thojse përqindjen e tyre për eurodeputet dhe kanë tërhequr vota vetëm nga Demokracia e Re, duke psuar një rënje drastike. Pra nga 41% që morën votë në zgjedhjet e fundit kombëtare, aktualisht shkon në 28-29% dhe siç janë treguesit dhe është në rënje sipër, ka një kthim të Sirizës në rritje të përqindjes së saj. Pasoku ka marr disa pikë më kur është ishte që ndryshuar dhe për këtë brenda partisë demokratisë re, një pjesë e vogël ka insistuar dhe ka këmbgulur këtë përfshirje Belerit, ndërsa pjesa më e madhe ka qenë kundër kandidimit të Belerit. Okej, zoti Guri, t'ju bëj një pyetje. Në fakt, ku do na ndihmojë edhe Manjani më vonë si jurist që është, por dua të di çfarë thuhet në Greqi, çfarë thon media, çfarë thot politika, sa gjasa ka që Belerit të zgjidhet eurodeputet. Duke qenë se është në burg këtu, a kupton? Rasti Belerit më shumë është një fenomen se sa merret specifikisht të themi në aspektin e tij juridik. Atë do ta thonë juristët. Ajo që thotë në Greqi aktualisht mbas shpalljes së tij si kandidatur për eurodeputet, unë thash opinioni greqi është i ndarë, e majta nuk ka hezituar dhe ka akuzuar Kyriakos Mitsotakis, kryesi i Demokracisë së Re, për një rikthim, për një ksenofobi, për rritjen e frymës së ksenofobisë, duke luajtur një rol të dyfishtë dhe është vërtet një pikpyetje e madhe, ndërkohë që luhet karta e nacionalizmit në Greqi. Nga ana tjetër, Greqia ka lidhur një sër marrëveshjesh për të sjellë me dhjetra më mira emigrant nga vendet të cilat nuk u jep dokumenta në Greqi, por ka lidhur marrëveshje me ata siç është me Bangladeshin, me Indin, me vende të tjera dhe prej të cilëve prej të vinë me dhjetra e mira emigrant. Pra, vetë Mitsotakis bën një vizitë në Indi ku pritet të rritet më tej numri i emigrantëve, por që në media kjo ka një fokus jo të madh, pra mbahet shumë pak ose informohet shumë pak opinioni publik. Nga ana tjetër, Belerit, nëse do të marrë vëmendjen që ka pasur këtë një vit nga qeveria dhe kryesisht nga mediat që mbështesin qeverinë, shanset për të zgjedhur janë të larta. I ka shanset e larta. Okej, zoti Guri, ndërkaq, sipas një lajmi të fundit, kryeministri Rama do të zhvilloj një vizitë në Athinë në muajin maj. Dihet diçka më shumë rreth agjendës së tij? Ka lidhje me Belerit? Dhe ne jemi informuar që zoti Rama në fillim të majit do të vizitojë Greqinë, madje do të bëjë një takim me komunitetin shqiptar në Greqi, dhe ndoshta nëse vërtet do ruhet si profil do ishte vërtet për të përshëndetur, sepse deri më sot janë zhvilluar takime me strukturat partijake dhe janë paraqitur si takime me komunitetin dhe urojmë që të ratë vërtet me komunitetin dhe kryeministri kthej syt në komunitetit, të japë vëmendjen komunitetit me gjithë ato dinamikë që i takon dhe atë rëndësi që i takon komunitetit. Nuk e dim nëse do të ketë një takim zyrtar me palën greke, por përderisa ai vjen, shanset për të takuar janë të mëdha dhe normalisht që mund të ketë kontakte për të zhvilluar një takim me edhe me kryeministrin, me homologun. Okej, të falenderoj. Zoti Idrizi, pra Fredi Beleri, kandidat për eurodeputet në Greqi, ndërsa këtu ndodhet në burg. A na dha Greqia një mesazh me këtë kandidim? Pa dyshim që është një akt i paprecedent midis marrëdhënieve të dy vendeve, se si një personazh i tillë me shumë kërkesë, do të thoja, dhe me rekorde kriminale, keni parasysh që është njëri i cili ka 3 dënime me burg,
ka një ngreqi për mbajtje pa leje, pikërisht edhe për afilim me organizatën Mavi, sepse me ata u kap. Ka një dënim të formës prerë në Shqipëri prej 3 vjetësh, edhe më bën shumë përshtypje në fakt kur e lexoja atë deklarimin e tij, sepse e ka për poshtërim të Republikës së Shqipërisë edhe për të simbolja kombëtare. Pra ja ka marrë prapë vetë deklarimin me vete që ka bërë në KQZ. Për këtë është i dënuar me 3 vjet, madje ka hik nga Shqipëria për mos të krye dënimin. Është një person i cili së fundi tashmë është i dënuar nga gjykata shkallës parë, do presim dhe apelin për krime elektorale dhe njëri i cili pasi u tentuaj që të krijon të këtu edhe të na fliste për vorje e pirin, të na fliste për helenizimin e jugut madhe në qose ju dë shqifni edhe deklaratën që bëri Zoti Beleri, ky Beleri masi e nominuan në Greqi, thoshte që unë vi nga pjesa më e persekutuar e helenizmit e tjere tjere. Pra, ti afrosh një njëri të tjilë me këto rekorde qytetarëve europian grek, sigurisht që është një bjerje standartesh, në kuptimin e përfaqësimit politike dhe edhe diplomatike, edhe intelektual, dhe thuaj se a i vetë thot që e ka formimin më të mirë hidraulik, ti afrosh këtyre qytetarëve grek, europian, për t'i përfaqësuar në parlamentin europian, është gjë e zhgënjyse. Ka rënë nga standardi Greqia, në rastin të këtë që është zhgënjyse, por sigurisht që ka një arsye, Beleri u përdor këtu që të mbante kartën e vorjë e pirit, të helenizimit, si shtash, dhe ndërkohë, me që kjo kartë nuk ndezi, nuk u këthuje do të asë një qështje europiane, si shtentoj Greqia që të aktente, mjaftoj që jo vëndë që nuk e përkrava asë një nga vëndet e BES, por mjaftoj të kujtoj edhe reporteren për Shqiprinë, atë reporterin nga Portugalia, cila tha du t'ishte tragjike apo e të mërshme në qofë se vëndet e BES do s'ilëshin në këmënyrës i Greqia. Sikur që të bëm për shtypje arsyet e Greqis për të kandiduar. Në fakt, qërë mesajë do në të najetë? Në fakt, sigurisht që mesajë është dhe të tjetë po e njëti, është një fuqie dvogël balkanike, cila mendon që Shqipëria është e që ka qenë dhe do vazhdoj që të përdori duar të forta. Po, në qësë dhe më lejo është edhe pak, në fakt, ta shumë po delë që edhe kandidimi Zotit Bejleri me gjitho rekorde, nuk ka qenë një zgjidhje elektorale, për mund ka qenë një zgjidhje politike, ju kujtoj vizitën e Mitsotakis në Imar. Jo dhe që s'duhet lejuve që shkonte në Imar, se Imara nuk është në zonat minoritare dhe që Shqipëria i ka njohë që në vitin 1936, po në qëse ju kujtojt, aji nuk shëqëroj nga kërëtari bashkisë Gora, që është edhe aji antari minoritetit grek, por shëqëroj nga Bejleri dhe Piero Dhima. Mirë, dakord, tashmë jemi në një realitet tjetër, pra di Bejleri është kandidat. Këto dy sot, të dy këto që thash, që shëqëroni një vitë më parë Mitsotakis, janë sot kandidatës. Për te i kësa, në qëse të shovësh konventën hapse, kërvisi Mitsotakis dhe kjo është shqetësuse për mu, tha që kemi zjedhë kandidata nga çdo skaj i Greqisë. E ke në mënyrë literale të drejtë për drejtë. Tani, ne gjithë e dim që Himara nuk është skaj i Greqisë. Himara është shqiptare, ma dhe përdojnë edhe vorë e pirë edhe e pirë që përdojnë ata. Po tjetë për e periode, periode jam unë. Por nga krau tjetër, në qëse do shifni edhe kandidimin pak korambëresk edhe të Piero Dhimës, ju e dini që e ka qenë dyre kandidati pasokut, Piero Dhima në konvent, kur po flise për herë të parë, foli për luft për vorje e pirin dhe që ishte nga kry qyteti i vorje e pirit nga Himara. Në fakt, jena letë dy ka rrugë Elbasoni se kam pas këmëshi, dhe Himara nuk ka të bëj fare as me e pirin, as me vorje e pirin, Himara nuk është zonë minoritare, Himara nuk është vorje e pirin, vorje e pirin është i term i stisur i redentist, dhe pra, në qëse të gjësh Mitsotakisin dhe Piero Dhimën, e kupton pëse është kjo zgjedhje tjirë, që t'i afro qytetarëve europian, njëri me 3 emra, Foti, Dionisis, Alfredis, dhe me 3 herë dënime me burg për t'i përfaqësuar në parlamentin europian, dhe shi që ke tepër të zhgënjusa. Ju e quani të tepër, okej. Nevoja po elektorale, bashkojmë unë me ata se partitë neonaziste ishë ata takimit artë, Spartanët, zgjedhja greke, edhe një parti tjetër, janë sot të rendi dyshifrorë
në Greqi. Pra të ekstremi djath, gati, këto partite neonaziste janë të rendit dyshifror dhe nevoja për personajët tila që tashmë të mbaj vore e pirin gjallë në Greqi dhe jo në Shqipërit, do e kënë shtyrë. Oke, ju e quani të tepërt. Jo e tepërt, për ka debatet dhe brënda tyre, mi aftot të kujtoj ministrën e jashtëm Greqis, i cili ta që kjo nuk është... Po, dakor, pas kandidimit të Belerit ka patur debatet atje. Po, do doja dhe ndimën e Iliazaj dhe të Manjanit, se nuk e kemi diskutuar këtë qështje bashk për shkak të zhvillimeve politike. Kandidimin e Fredi Belerit si eurodeputet dhe nëse mund të ndimosh pak Manjan, se si mund të ndodhi kjo nga ana proceduriale për sa kohë është në burg? Asë kam idenë, asë më intereson të kemi idenë. Për të zgjedhur është e lartë gjasa, si që ta dhe gazetari. Sepse që në ditën e partë të komunikimit tim personal me publiku shqiptar, kam konsideruar dhe vazhdoj të konsideruar që çështja e zgjedhjes së sekretarit të bashkisë simare është çështje demokracisë shqiptare. Pik. Full stop. Dhe këtë e kam thënë edhe faqe grekve. Po atë ditën himar, është çështje e demokracisë dhe e shtetit ligjor në Shqipëri. Dhe është një çështje nga më skandalozët, që nuk i urohet asnjë lloj as armikut më të egër që mund të kesh për ballë. Të çosh tjetër në gjyq me gjëra fallco, e shoqëruar në një kontekst politik me shumë ngarkesa, që ne kemi stër diskutuar këtë gjë, është e papranueshme. Vazhdoj të qëndroj këtij mendimi dhe nuk kam asnjë iluzion që është ndryshe. E kam ndjekur këtë çështje nga distanca dhe kam parë me një sy profesionisti dhe po ju them që as armikut nuk ja uroj këtë gjë. Kjo është e para. E dyta, tani vim te kandidohet, s'kandidohet. Kjo është çështje politikës greke, mos më intereson hiç. Okay. Se çfarë bën Greqia në territorin e vet, dhe në politikën e vet, kë kandidon dhe kë s'kandidon, as më kërcet fare. Është një çështje krejtësisht e tyre. Si e implikon këtë marrëdhënien tonë tani me shtetin tonë, po flasim shtet me shtet, sigurisht nuk është një gjë e mirë, patjetër që nuk është një gjë e mirë, sepse imagjinoj zgjedhjen e këtij personazhi mas këtij kalvari pa drejtësisht duhet ta pranojmë të gjë. Shikoni, okay. Nëse nuk pranojmë të vërtetën, ne kemi probleme me veten tonë. Unë e di shumë mirë, dhe se këtu jetoj shqiptar jam, e di shumë mirë marrëdhënien e tensionuara politike e Hereas me Greqinë. Edhe për shkaqe që të sjelljes gati-gati fashiste me qytetarë shqiptarë të qeverive greke në vite. Pa tjetër që po. Absolutisht bie dakord, ndoshta edhe me historitë, jo helenizimi, jo vori e pirë, janë edhe këto. Janë, midis nesh janë, nuk diskutohet. I kemi edhe këtë çështje. Por, a e ndimon keq trajtimi ose keq gjykimi, apo vendosja në një fokus krejtësisht ilegal, të një qytetari minoritar, por që i zgjedhur në një territor shqiptar, në një bashkitë shqiptare, dënimi me pahir, në emër të një gjaje që, qoftë politike, apo qoftë etnike, sigurisht nuk në nderon ne. Jemi poshtë sa dhe greket kundër nesh, në qoftë se kjo është vërteta. Dhe duhet jemi të drejt në këtë gjë deri në dhimbje. Sepse po spranuam këtë, ne nuk kemi asnjë arsye tjetër të gjykojmë në këtë gjë. Por, që kandidon është krejtësisht problemi i grekëve, as më duhet fare. Që por thash edhe një herë, nuk e imagjinoj dot njëri që del nga dhomat e paraburgimit apo qoftë të burgut, të shkojnë në Parlamentin Evropian dhe të monitorojë Shqipërinë, fjala vjen për reformën drejtësi. Dhe ishte vallaj, më thonë vërtetën, fundi i logjikës. Mu do mbojë qefi, që t'imi sinqer, personalisht. Do mbojë qefi se kjo reformë është e poshtër, e për arsye të Belerit, po për arsye shumë më të mëdha. Është reformë ndyrë shumë. Dhe ne do të marrim vendime për këtë në mënyrë sovrane. Por, shifeni se si ka ta ndisë gjëja. Si? Bëhesh, pa bëhesh leckë, mo. Leckë bëhesh. Realisht bëhesh leckë. Dhe nuk është asë në nderin tonë kjo gjë. Që ne duhet gjenë një zgjidhje diplomatikisht korrekt, politikisht korrekt, që tjetë asë misha së peshka, po edhe misha dhe peshkë, si doni. Kjo është një histori e mbaruar. Me sa duket, edhe ata kanë heqdorë nga, pra, Beleri dhe... Nga Himara, oke. Ka heqdorë, me sa duket po, për dhe e se ka pranu kandidimin atje, s'mon tjetë kryetar bashkije me këtu, edhe si kur dali pa faj, apo jo, se s'shkon, o këte e atje. Që në këtë kuptim, zjedhet janë bërë, qaj ta konë greqisit, ta konë greqis, puna është që do bëjmë ne. Ja të gjithë, do të një se ka një repit me të. Pa dyshim që kjo është i qështë i shifet në shumë rafshe. Unë, që në kryet herës, i kam shumë faktit që ky njëri i tilë me këto rekorde, ma të pak një atë të në mujë para se shpallë e kandidatura e Belerit, kërë përfolë, unë kam dalë në gjithë medjet duke e menduar që e ndimoj dhe atë pjesë të opozitës,
që kandidimi i Zotit Beria do ishte një gjë e tmeshme dhe papranueshme. Dhe që ndroi prapë sot, sepse mos bim përsëritje, ky njeriu është kap është akuzuar një herë për masakrën e Peshkupisë. Edhe masakra e Peshkupisë, ne të gjithë shqiptarët kemi dy dëshmorë të dheut. Pra nuk është një ngjarje që ne mund ta gatojmë. Më vonë pas një viti në Long u kap bashkë me grupin Mavi. Mavi janë ata organizata për shërimin e vorëve pirit. Edhe fillimisht akuzat ishin shumë të rënda edhe nga vetë greke, pastaj u dënua për armbajtje pa leje, un kam edhe këtu dhe gazetat greke më të rëndësishme që akuzojnë si pjesë e organizatës Mavi. Dhe për këtë arsye dënohet një 3 vjet ja ulën në 18 muaj. Për popojrija armbajtje pa leje dhe akuzës se pastaj kam edhe me zotin Manjani për punën e drejtësisë. Pastaj ky njeri në Shqipëri në 2019-ën, nëse kujtohet në kandidimin e tij nuk ngla njëri nga Agimi i Art para në Shqipëri Karafan ose të tjerë, më fal. Jo, thjesht për të thënë që këtë si vinë e Belerit e kemi trajtuar shumë shpesh, por atë me 100 herë, më fal. Edhe me 10 herë, po. Atë që thot Manjani të paktën, vetëm nëpër studiot shqiptare kam parë që vetëm nëpër studiot shqiptare un kam parë që mund të lexojë që Beleri vetë ka shkruar që un jam i dënuar 3 vjet për thirrje turrëtisë nacionale dhe poshtërinë të Republikës së Shqipërisë dhe ne këtë ta kalojmë si një gjë të tillë për shkakun. Ne nuk i bëjmë dot gjyqin. Kjo ka bënë, jo më jo, gjyqin e ka bërë ky. Ne po kemi drejt bëjmë që ej, ne gjithë shqiptarë kush ka shi një njeriu të dënuar për 3 vjet për poshtërinë të Republikës tonë, sigurisht që nuk mund ta kandidojmë. Këtu i kishon, po. Tani dhe kam qenë dhe jam që ky njeri nuk do të kandidojë akoma më shumë që për shumë vite Himara kishte ik nga sulmi, le ta quajmë i vorë e pirit i Greqisë, sepse Himara ka dy shatra që ka minoritar apo që ndjen. Që edhe pas gjithë këtyre që thoni ju, Beleri kandidoi, edhe i fitoi zgjedhjet. Pastaj është tani kjo puna e fitimit është çfarë do vendosin lidhur. Deri tani jemi në tre dënime me burg për këtë njeriu, ë? Për te faktit që sigurisht mund të mbështypje dikujt jo, kur ky njeriu del në mënyrë të përsëritur me flamurin e Vorë e pirit. Po pra, po s'janë arsye legale këto shpëtim. Po më fal, po them arsyet, janë arsyet e mia. Por ke pjesa e drejtësisë pastaj un po them që kam fol këtu e 8 muaj përpara që për mua ky njeri nuk duhet kandiduar. Dakor, po ky nuk i ikën mandati për atë që thua ti, po i ikën mandati për 8 muaj. Prandaj kemi këtu ka supozuara në një polic që diskutimi nuk i ka provuar as në gjyq. Diskutimi shumë plane, sepse un bie dakord me ty. Manjan që ato tjerat pastaj është gjë tjetër. Ai mund të kishte humbur mandatin për atë që thua ti. Po ato tjerat do ta merrte. Un jam shumë interesuar edhe më dhëmin ato tjerat, por le vim edhe në rrafshën tuaj. Praktikisht jam plotësisht dakord që kjo është çështje e drejtësisë shqiptare. Por padyshim që nuk jam dakord, besoj që edhe ti nuk je dakord që këtu nuk ka ardhur njëri, skalon njëri pa ardhur nga Greqia, ashtu çështë drejtësisht shqiptar. Kam folur për këtë gjë sa po them se ke folur më. Ka ardhur Micotaqi si këtu po, dhe këtu sundi askush, s'ka pikë njëri. Tani besoj që se ke për mua kët, po kjo është çështë tjetër. Kemi bisedu këtë temë. Pikërisht. Pra, unë do isha plotësisht dakord që ishte çështë drejtësisë. Unë e ndjek me shumë vëmendje dhe respekt edhe mënyrën se si e trajton nga ana juridike. Pra e vlerësoj shumë zoti Manjani nga pikpamja juridike, por padyshim që nuk bie dakord që një çështje e brendshme e drejtësisë shqiptare, pastaj hym ta diskutojmë nga Greqia, jo, të ndërhyet nga Greqia. Nuk është komentim, komentim mund të komentojmë gjithë ne, por u vu veto për Shqipërinë për këtë. E quajti një çështje europiane, ë? Pra kishte pasojë shumë të mëdha për Shqipërinë, vendosja e vetos në integrim europian. Më fal, po pikërisht. Nuk ngeli njëri këtu pa ardhë, ë? Kam pasur një kritik për Manjanin, po një Manjan nuk e di po t'ia them sot. E di kush ka kritik, ai ndoshta nuk e kishte idenë. Ka marr pjesë në një protestë, ë, në Verë, mos gaboj. Manjani. Po. Po. Po, po, po. Po, e di çfarë, se ndërkohë njihemi edhe bashkë. Aty njit me Manjanin, që Manjani nuk e dinte, e di këtë gjë, po unë kur i pash të dy, sigurisht që unë kam shumë respekt për Manjanin. Aty ishte kryetari bashkisë Athinës. Ky këtu. Po, dhe humbi zgjedhjet. Po për bursës kërkoj ti llogari, po them. Unë ju pash të dyve, thash dhe ajo që pash unë ishte një gjë tjetër që ti nuk e pe dhe unë nuk mundohet ta tregoj. Mund ta shohim pak fotografinë që ta shohim. Ky njeriu një javë përpara, ky kryetari i bashkisë Athinës që humbi, një javë përpara është në këtë ceremoninë ku ky inauguronte shtëpinë e Napoleon Zervës.
njeriu që ka masakruar shqiptarët e Shamiris. Ky ja boni shpinë re atë ditë dhe ishte ja parë. Unë nuk them që ditë më janë. Ky tjetri, më janë për ty mund të jetë kështu. Për mu, unë kam sensibilitet me këtë histori, me këtë Napoleon Zerbën. Për ty, unë nuk tha që i thirë ti. Ky tjetri, po bën gabimet që se njefë përse, zduhet njofë asë shmu pas taj. Po ta shpigoj unë. Napoleon Zerba është njeriu i cili ka vrarë dhe ka masakruar shqiptarët e Çamrisë. Ma oke. E, edhe i ka përzonë. Ky është kryetari bashkisë Selanikut. Ishte dhe ai në protestë. Po, edhe ky ishte në protestë. Edhe ky, edhe ky shkruan vetë. Unë thotë, jo, për çfarë i vlen rastit në fjalë këta? Prit. E para herë nuk është çështje drejtësi që këta dy. Këto dy ç'a donin këta, nëse është çështje drejtësi, ç'a donin këta në marr. Po vetëm se ja të shpjegoj pozitën, unë këtyre këtu thash ç'a donin ju këtu. Ky tjetri, po shumë më unë po të kërkoj llogaritë se ishin, po them unë se ç'a kushtoi kjo. Ky tjetri dalu nga historia. Ky tjetri thotë, pra po them, manjan që për Greqinë edhe për mua, për Greqinë, për Greqinë nuk ishte një çështje drejtësie. E çështje bërshës së shtetit. Nuk më duhet, më po them për për mua. Ora po them, unë kam me Greqinë, ti tani më rri për ballë kota. Po pse më me këtë? Po lutem, po sepse atë po them pra që jam dakord me ty që ishte çështje drejtësie, por jam këtu për të thënë që Greqia nuk e la një çështje drejtësie shqiptare. Po e bëri një çështje, po nuk ta them ty më mirë, po drejtohem atje pra. Ky shkrua në biografinë e vet. Thot që babai im thot është nga Korsha, nga Vori e Pirit. Po. M'fal, po Vori e Piri është krajina autonome e 1914-ës, separatiste, ku u vranë, u prenë shqiptarët në 1914-ën. Pra ju thoni që gjithë këta që merrni pjesë në atë protest, vinë te çështja e drejtësisë. Po padyshim. Okej. Okay. Vinë te çështja e drejtësisë, aty e ka manjanë. Jo, po rrim edhe pak të politikë. Tani, po, jo, po ta marrëm pjesën e drejtësisë pas ajo ditë. Jo, rrim edhe pak të politikë. Jo, edhe i çike drejtësia është dhe pastaj me Athinës, pas ka qenë. Pas jo, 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 pas ka qenë edhe ke Rion Velia e fjala vjen, e kupton? Po shumë mirë. Pse? Ku ke me Rion Velin? Sa për informacion, pas kanë. Jo, un kam bërë deklarat, sepse un ashtu si puna Bejlerit, e kam ditë që opinioni publik nuk shumë e nuk e njohin. Po pra ja, ti s'pas e njohas Napoleon Zerbën. Ç'a them unë ty? Jo, më kam dëgju Napoleon Zerbën, po jo, jo më na fon, jo na foton që më dorë. Ktu jam, se më dorë ai foton. Tani këtu jam pak më i ndjeshëm, se ky është një ndër problemet. Tani po të vim tek çështja e drejtësisë. Unë nuk them që kjo drejtësi është dhe se mbroj dot, se mos para manjanë di erë dhe nuk e kuptoj. Por sigurisht që gjë e di. Që është, po? Që ky spaku, që në këtë rast është i keq, ja ka fut këtit, tipit. Jo tipit, ja, standardeve. Këtit pra Belerit, për standardit që ka përdorë spaku në Belerit, po ky spaku ka pushu dy herë çështën e Belerit. Beleri ishte akuzuar për masakrën e Peshkopis dhe spaku i qoj lidhe për osi Greqis, Greqia nuk i ktheu përgjigje. Pastaj, në gjykatën e Tiranës, po flasëm për drejtësi tani, na është vjedh dhe zhduk dosja e Belerit. Pra, kjo drejtësia jonë, më fali. Dhe pas saj ky spaku e mbylli këtë çështje. Në çështjen e Belerit për akuzën për masakrën e Peshkopis, ku ne kemi dy dëshmorë të atdheut. Tani, ky spaku kur e mbyll çështjen e Belerit që ka i mirë, nuk e jo se thotë ju, po them çka kam dëgju. Kurse kur e merr dhe okay. Tani vim ke ato Beleri erë deri më sot është i dënuar dhe për krim elektoral. Dhe për, po, ka kaluar një kalvar pa drejtësisht i quajmë manjani, prit, po shumë nuk i hyj sa. Tani, gjykata e parë sot e ka lënë fuqi shkalla e parë, më fal. Po presim apelin. Po presim apelin. Bukuri deri këtu. Tani, ky tipi nuk i fitoi me ja 2000 vota, 3000 vota. Këto vota të pra, bëri. Pra bëhet fjalë për 90 vota, i grusht votash, po aq për cilët akuzohet që i ka bler. Tani, unë nuk e di, nuk kam qenë, jam gati të bashkohem me Yllin në mënyrën se si e, ndoshta ai e di më mirë, kupton më mirë se çka ka ndodhur. Po unë di, nëse do e shoh nga larg, sepse nuk mund ta vej dot as ndyshim, as Yllin as vendimin e gjykatës, nuk jam jurist që të bëj arbitrim midis tyre. Ka problem, ja përfundojnë në qytet, ja fjalën manjanit dhe pastaj ta kalojnë. Një njerëz, kam njëri që ka tre emra. Ha? Foti, Dionisis edhe Fredi, edhe që është dënuar 3 herë me burg, edhe mund t'i vjedhë këto 19 vota, edhe mund t'i blesë, nuk është, po m'fal. Tani, nëse do marrim anën ligjore, ky është i dënuar me 3 dënime, ë? 3 dënime gjykate. Nëse do marrim rekordet e këtij edhe që ky vjen në Shqipëri, flet për helenizimin, flet për Vorjë e Pirin dhe për shumë çështje të tjera, sigurisht që me këtë personazh
me kaq kërkesë ka një problem. Tjetra që mund të shtojmë për këtë pikë dhe pastaj bëjmë debat me Mirën Dëshë. Gjë. Kemi kaq kohë që edhe nëpër studiot televizive vazhdimisht në futemi në agjendën grekë. Beleri, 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 pa fund. Deti, deti, deti. Dhe ne harrojmë... Jo, nëse kemi parë, nëse kemi hallin e Greqisë, dhe ne harrojmë për reciprocitet që çështje që ka Shqipëria me Greqinë... Edhe standardeve që përmend Manjani. Dhe tani për standarde, unë e di që Shqipëria nuk shkëlqen pas Greqie. Tani, problemet që ka Shqipëria dhe që ne do diskutojmë dhe unë, do isha për shumë shumë... Jo, shumë, se ne nuk kemi bërë në njërë temë emisioni që shkërdojmë në partinë e Mitsotakis, shumë do ishte agjend greke. Nuk e kam fare, Mitsotakis bën nga halli vetë se janë shtutë të takimi datë. Unë për shumë do doja që të bëja një, jo një debat, po se debatë nuk janë debat në qëllim vetë vete, por të digjoja për shumë argumente dhe nga Zoti Manjani, për shumë për ligjin e luftës që Greqia. Ky është interes. Për çështën e shqiptarëve të Çamrisë, për çështën e pensioneve, çështja Çame jemi të interesuar dhe për çështjen e pensioneve që pse Greqia akoma nuk e bën këtë marrëveshje që ka bërë me Italinë për shkak. Me Italinë që dha ajo. Këto janë çështje që na shqetësojnë neve. Pra palën shqiptare. Këto janë interesi jo. Tja jap fjalën Manjanit që pastaj e ka lënë gjatë. Se nuk duhet hyrë në këtë debat. Dy gjëra. E para, nëse Fredi Beleri do kishte humbur mandatin për secilin nga ato arsye që i rendit shpëtimi, kjo është temë tjetër. Por sot ai është zyrtarisht i nën gjykim ende për një korrupsion të supozuar zgjedhor, të paprovuar dhe të keq stisur nga institucionet ligjzbatuese. Kjo është këmban alarmi për çdo shtetas shqiptar. Ktu fillon dhe këtu mbaron arsyetimi im. Okay. Që do të thotë, rruga ligjore duhet ishte merte mandatin dhe pastaj me ligjin e dekriminalizimit mund të hysi që janë hyrë gjithë kryetarëve të tjerë të bashkisë. Qofse ka pasur ashtu dënime të fshehta të thash, do ta humbte mandatin për shkaqe ligjore. Por nuk kemi të ky debat fare, s'është bërë fare ky debat. Në asnjë institucion të shtetit shqiptar. Ky është fakt. Të tjerat janë komente. Ne debatën e kemi me për Greqinë me stadion edhe për pse Greqia gjeti këtë njeriu. Jam le ta mbaroj. E pra. Se do të kam një debat juridik me ty ai vollës si e mori procedurën. Ne kemi debat bash. Jo, për këtë madje të dëgjoj me shumë respekt, por këtë jam i prur të dëgjoj. Vetëm referohemi faktit. Fakti është ky. Ky sot, pra debati mbi Belerin e kohëve të sotme ka lindur për shkak të çështjes korrupsion zgjedhor. Nuk ka lindur as për shkak të çështjes PKP-s. Jam dakord që me Manjanin, po nuk jam dakord me Greqinë që këtë kanë futur burg se ishte grekore, e kupton? Jo, dhe unë jam dakord me ashtu. Mund ta thash më rreth fare Greqinë. Jemi në rregull atëherë. Unë ta thash në fillim. Ja ta përfundoj Manjanin. Unë ta thash në fillim, nuk më intereson çfarë thot Greqia, më intereson çfarë uleret në shtetin tim. Ktu kjo më ka interesuar çdo ditë në praninë të tre kryetarëve të bashkive që kishin ardhur që ta imitojnë. Natë protest. Dakord, kjo është. Duket normale që të vinë në zgjedhje lokale dhe me probleme ligjore për shtetin ligjor. Kisha parë që vinë dy kryetarë ja ta shpjegojnë, kisha parë që ky Athinës kishte shkuar te Rën Velie, thash nuk dohet krim. Po, pra ne është e njëjta gjë. Çfarë si ka pak shumë ndonë unë tani me Dinedia me njëri. Tani çështja është ashtu. Ke Rën Velie që për mua edhe për mua tani çështja është ashtu. Dhe pasaj se kishe shku si grek, dhe kishe shku si grek ky në i marë për Belerë, po se anë një të njërë. Ja ta përfundoj e Manjanin. Tani, vinë të agenda politike ndër shtetërore. Që shtetë e shqiptarë është një shtetë lepush, kjo s'ka vend diskutim, ma. Nuk diskutohet pra zë. Që kjo shtetë duhet kishte në agendën e ti të pandër prejerë në komunikim me Greqinë. Ndash lidin e luftës, ndash qështin qame. Pas me të voglin diskutim, po. Dhe ne duhet pranonim, jam gati të pranonim, edhe sankcionet e mosyres në Europë në këmbim të këtyre çështjeve. Pa tjetër që i pomë. Ska ma si problemën me këte. Por që kjo është një shtetë lepojsh, e shtetë, qeverisjet pasta janë edhe ma lepoj se sa lepori, kjo është fakt. Pa tjetër që i pomë. Nuk kam asnjë diskutimën për këte. Dhe do javlen dhe vërtet që ne të përbalonim sankcionin e mos antarësimet në Europë për dy çështje. Jo për Fredi Belerin, por për dy çështje të tjera. Jo për këtë gjë. Ju diskutoni se çështja çamë. Nuk kam diskutime të kësaj natyre. Unë po them që jam dakord me shteti shqiptar është shtet lepojsh. Kaq. Okej. Ka 30 vjet bile që kota në Verozhës po doni ju që në këtë çështje është një shtet lepur. Kaq, është një shtet legen. Që nuk mbron shqiptarët, nuk mbron qytetarët e vet. Nuk guxon të mbrojë se asnjë lloj etnie në një shtet tjetër. Sepse ky është një shtet aq legend, saqë edhe shqiptarët që janë këtu i përzë. E jam aty shkoj mendja të mbroj ata që janë jashtë. Edhe ky Karagjozi,
që do të shkojnë në Athinë, bëj karagjoz lëqe politike, është karagjoz, po më po patjetër, është karagjoz. Është karagjoz, sa nuk shkon me mbrojtje Shqipërinë atje. Do të shkonte në kryet shqiptarëve dhe të ngrinte çështën çame dhe do të shkoja edhe unë në Athinë. Do shkonte në kryet shqiptarëve atje dhe t'i kërkonte llogari Greqisë, pse ja u vonojnë ata dokumentat greke. Të bënte një çështje konkrete më valla, se janë 600 mijë shqiptarë atje, jo për t'i përdorur si mish për top pra elektorale. U kujtu tani zotëria. Dakord, kjo është e vërteta që do t'i themi gjëra siç janë. Okej. Okay. Por ama këtë të vërtet duhet të kesh fytyrë, ta thuash pasi të kesh pranuar se çfarë defekte shkeni. Kjo është bindja ime. Në fakt Iliase, po. Jo t'ia fjalën Iliase. Jo, ideja është këtu, Ela, shikoj, te kjo histori për mua ka tre çështje që ndërthuren edhe pastaj është vështirë të gjesh fillin. E para është një çështje juridike patjetër. Është një çështje politike së brendshme, është dhe një çështje politike së jashtë. Pra këtu në një histori janë ndërthuren të treja këto. Tani sigurisht zoti Idrizi është politikan edhe unë nuk pres që të diskutoj juridikisht për çështjen Vileri me zotin Idrizi. Edhe as vet nuk e diskutoj, njëherë sigurisht që do të diskutoj politikisht. Të gjitha ato arsyet që tha zoti Idrizi ndoshta qëndrojnë. Po, Fredi Beleri mund të ishte një kandidat i keq për Shqipërinë. Mund të ishte një kandidat filogrek. Edhe fakti që tani kandidohet si eurodeputet, edhe mund të jetë i tillë, e tregon fakti që e kandidojnë në Greqi, patjetër që ai është një kandidat filogrek në IMA. Por kjo nuk do të thotë që te çështja ligjore nuk ndërhyn te çështja ligjore. Çështja është këtu, zoti Idrizi, duhet ta vazhdoj pak ku e la zoti Manjani. Duhet bëj një pyetje të drejtë për të. Jo, s'më duhet që po më drejtohesh mua. Jo, jo, jo. Pyetjen me për ju e ka. Pyetje juve, duhet bëj një pyetje të drejtë për drejtë. Në pothuajse 34 vite tranzicion, po themi kështu, unë nuk besoj se ju jeni kryetari një partie që përfaqëson komunitetin Çam dhe çështjen Çam, le ta them. 34 vite tranzicion në Shqipëri, nuk besoj se ka ndonjë arritje për çështjen Çam. Nuk ka. Qofse ju dini, më thoni, nuk ka në Shqipëri. Asnjë arritje, asnjë ngritje. Si? Pyetje kush? Ja, ja, do arrit, do arrit. Ose po bëni Greqia, po mirë, dakord, se unë durova 40 minuta, besoj ju e keni. Ju dëgjova 40 minuta, më dëgjoni edhe mua 2 minuta, nuk u bësh arritje. Le këto tani se nuk e kam. Çfarë prap? Kujto se kush s'po kuptoja pyetjen, me që po më pyetesh këtu. Ju keni të po thosha, ndoshta ju keni të drejtë politikisht. Juridikisht është një çështje tjetër, ai mund të jetë një gatit, kandidat i keq, kandidat filogrek e tjera. Në fund të fundit, ajo është i politikë greke, e cila është politika e tyre, s'kemi punë. Ne të hidhemi pak te politika jonë, këtë desha tosh. Dhe edhe tek ju personalisht që keni 34 vite. Kjo është pyetje apo jo, më jo, po po të shpjegoj pra se po më pyet. Si pyetje? Pyetja është këtu, pra mirë, duhet të arritë pyetja direkt. Po më jo më thotë kisha i pyetje për ty. Po them, 34 vite nuk ka asnjë hap të rëndësishëm për çështjen çame në Shqipëri. Në Greqi. Pyetja është kjo. Ka kuptim më në Shqipëri të ekzistojë një parti që mbron çështjen çame? Nuk shoh ndonjë dritë jeshile, edhe ato që tha ylli më parë, derisa kjo nuk është zgjidhur për 34 vite, drejt me thënë jam shumë pesimist që mund të a ka më kuptim të ekzistojë një parti që mbron çështjen çame? Po. Se ata janë grekë, le të bëjnë politikën e tyre, ne të shikojmë politikën tonë. Të kjo është pyetja drejt. Spari do të thoja këtë që çështja e shqiptarëve çamërisë nuk është një çështje që më përket mua. Është një çështje që përket dhe ty. Po, po, qartë, qartë, po jo ju si parti. Tani dëgjoj, pas sa do vike partia. Po jo pra, po mos po keq interpretoni. Jo, po thuj pra ti, po më thua që ka 34 vjet që s'ka asnjë avancim për çështjen çam. Tani po them pse? S'ka çuri edhe a ka sa do vike të vazhdojmë si parti. Sa po më ankove që unë të pyesja se kuptova pyetjen, tani le të ja përgjigj. E thon kështu, çamëria, dhe nuk e kam thjesht për ty. E kam edhe për gjithë studet e tjera televizive. Çamëria është tokë shqiptare sakrifikuar në vitin 1913 bashkë me Kosovën, që të ngjeri kjo Shqipëria politike që na ka ngjerë neve bashkë me ty. Tani, çështja e shqiptarëve të çamërisë, e thën kështu, është një çështje kombëtare që na përket gjithëve. Dhe sigurisht që çështja e çame do të eci përpara, jo vetëm kur ne të kemi një shtet shumë dinjitoz përballë Greqisë, me ato që tha Ylli, por edhe kur në gjithë të studet televizive, bashkë me këtë që jemi këtu, bashkë me ty dhe shumë të tjerë shqiptarë, ashtu që kemi qenë për Kosovën, do jemi të gjithë bashkë për çështjen jotë timen, ja, se është çështje dhe jotja. Pra, edhe ti, kur të fillosh plazë për qamrinë e shumë të tjerë,
Atëherë sigurisht që çisha çame, ma le ta mbaroj se po nga ju u flas për çamërin për 4 vite, jo kur afrohen zgjedhjet. Fal, jo, jo. Prandaj mos më thuaj. Mos më thoni mua që kur flas ti për çamërin. Më dëgjoj. Ndryshe nga ju, me që doni kështu bisedë. Po jo, më jo, se nuk të thash. Ndryshe nga ju, u flas për 4 vite dhe flas gjithsesi se çamë gjumë e studimet, nuk flas vetëm kur afrohen zgjedhjet. Sa për të qenë të sinqertë, por e kisha këtu kur të gjithë shqiptarët bashkë me ty, ta bëjnë tyrën çështjen çame, atëherë sigurisht që çështja çame do marrë forcë. Më falë, kur gjithë studio televizive të bëjnë debate për qëshin qame, të bëjnë debate për ligjin e luftës, a e sa kanë bërë për Bejlerin, sigurisht që qëshja qame do e mbaj dhe bëjë presion mbi politikën shqiptare. Por, të vike partia, Nuk është debati që bëjmë ne në ekran, më bërë, më tha dy gjëra, është tek punaj që bëhet në kuvend. Tani të vim tek partia. Sigurisht që, e kam thënë dhe po ta them, partia për drejtësi, integrim dhe unitet nuk duhet ekzistant. Por, përsa kohë që dy partitë të mëdha, PD-ja dhe PS-ja, jo vetëm që nuk u morën asnjëherë me këtë çështje, por lindja e PD-us ka arritur në momentin kur shoqata çamëria kërkoi nga dy forcat politike që të bëjnë një rezolutë për çështjen çame në parlament dhe jo vetëm që nuk e miratuan, po rrahën në dyert, Mareta mbaroi të zgjidhë më shumë. Po, ju përfundoi që ju do të bëni një pyetje tani se. Jo, Mareta mbaroi. Ju merreni konkretisht me çështjen çame. Ja, po do vi pra aty tani, s'ka nevojë të më bësh se direkt aty do vi. Pra, kjo lini si domos dëshmëri, jo imja, ti di që kam qenë në një parti tjetër, por lini si domos dëshmëri dhe vendimi komunitetit edhe i shoqatës çamëria për të ndikuar në politikën shqiptare. Unë jam bashkuar 4 vjet më mbrapa. Sigurisht që në qoftë se politika shqiptare do ishte, apo qeveritë shqiptare të gjitha kohërave, do ishin në pozicion minimalisht dinjitoze reciprociteti me Greqinë, pra për ne çështja janë ligji luftës, për ne është çështja shqiptare çamërisë etj etj. Sigurisht që do kishte problem. Tani po të kërkoj, po të kujtoj disa arritje. 1. PD-uja ka arritur që të bëjë ato varrezat e Klojgjerit. Që janë varreza. Jo, arritjet se kisha për partinë e PD-un, e kisha për Shqiprinë tërësi si çështë. Pra, jo. Se për mua, partia jote pse ekziston. Edhe çka ka bë? Ka kuptim, thashë, të ekzistojë si parti. Po Po dyuja ditën që çështja çame me rrugë dhe hiqje dhe ligjit luftës nuk duhet të ekzistojë. Po pikërisht pra për këtë po unë ta thash pra që u krijua nga kjo arsye dhe duhet iki po për këtë arsye. Ditën që kjo çështje me rrugë, po dyuja duhet të ekzistojë sepse janë dy partitë. Tani ne arritëm të bëjmë vetë një ndër varrezat monumentale të Klojgjerit. Të ku janë dergjën 2900 veta në një varrezë masive. Asnjë s'i shkujtu për atë dhe unë ju ftoj të trajve në studio me 27 qershor të vini bashkë me ne e të vendosni këtu fjalë. Tjetra. Pra atë rezolutën cilën do rrahën në Uvran, në dyert e Parlamentit të Shqipërisë, ne arritëm po me presion në 2012-ën që ta bëjmë një rezolutë për mua si shpëtim. Një rezolutë e Parlamentit të Shqipërisë dhe një varrez monumentale që për gjithë ato që thonë që ku është çamëria, themi ja ku ja kanë aty 2900 vetat që nuk kanë ndruar jetë rastisht. Tjetra, besoj që e mbani mend që para disa vitesh me shumë sforco, jo, ne arritëm krimet që kanë bërë grekët ndaj çamë janë të shkruar librat e historisë. Ne arritëm për çështjet e pronave, për të drejtat e tyre, për këto po flasim. Po, ja prit. Po se çka krimet kanë bërë Greqia ndaj çamëve janë të shkruar në librat e historisë. Si krimet dihen, po them, kemi arritur të bëjmë një varrezë monumentale për ta përjetësuar atë që bën e bretë shumë të tjerë. Kemi arritur të bëjmë një rezolutë e cila është detyruese për çdo qeveri shqiptar. Kemi arritur që kur ishte komisioneri Handën në Bruksel, për herë të parë Brukseli zyrtar t'i adresoi Shqipërisë dhe Greqisë dhe thoshte që çështja që ka Shqipëria me Greqinë është dhe me shkresë zyrtare, ligji i luftës, çështja çame dhe çështjet e pensione. Mase e javë, një parlamentar i lartë i kohës shkoi në Greqi edhe i tha ja ka futur kot Hani dhe un kam bërë një debat me të në parlamentin e Shqipërisë. Më fal. Po thuaj emrin pse ai është parlamentar. Po tani do vazhdojmë se ama nuk kam frikë nga emrat un po. Nuk është aty thelbi. Ë? Dhe gjatë gjithë kohës kemi vazhduar dhe kemi bërë akte pafund. Jo vetëm për çështën çan, por edhe shumë më tepër se sa kaq, ë? Sa herë që ka qenë nevoja për censusin, për dekretin se nemi dhe parti politike do vazhdojmë të sillemi edhe për çështje të tjera, nuk mund të rivetëm këtu. Pra, ky është këtë debatin. Jo, nuk e kishim këtu debatin.
Okej, okay, ose ta kam jo, kishtu, jo, në kuptimin që por më the, mos ndoshta se... ju si për, kujtoni vetëm kur ka konflikt, do të thonë, aktivizoni vetëm kur ka konflikt midis Shqipërisë dhe Greqisë dhe kur del çështja midis marrë. Kjo është perceptimi i jotë, sepse për shembull, unë e di Editi, këtë vit është 80 vjetori i masakrave mbi shqiptarët e Çamblis. Dhe ne nga janari deri më sot, kemi bërë deri tani një 8 aktivitete në kuadrin e 80 vjetorit. E jep edhe televizori. I bëmë edhe ftesë publike. Shumë pak parlamentarë. Po më të vë në dyshim sensibilitetin tuaj për çështjen e çështjes. Pra, do të thotë ju që ti shihni atë gjë. Tjetër pyetje, pra, jo pyetje. Nuk e vë në dyshim sensibilitetin e kauzës së të çështjes. Pse ekziston po diuja? Do ta thash, çfarë çfarë kemi bërë ne? Meqë s'ka arritur të bëj ato që tha ti vet pra, po sepse sensibilitetin se vë në dyshim fare. Ne jemi për të shtyrë dhe ta thash edhe që në fillim. Kur çështja çame dhe çështja që ka Shqipëria me Greqinë, ligji luftës dhe shumë çështje të tjera, të jenë objekti studiove, opinionit publik, gazetarëve, sigurisht edhe në parlament, sepse... Jo, jo, e disa çështje që e kemi trajtuar në këtë, nuk është se kemi trajtuar çështje politike në këtë, sepse kam 8 muaj që a 10 muaj që shoh në përgjithë studiot televizive që bëjnë pafund për Belerin, sikur ne të kishim bërë, ë? Ka sa bën Greqia për Belerin, apo sa bën opinioni publik dhe mediat në Shqipëri, të kishin folur për çështjen çame dhe heqjen e ligjit luftës, ë, sigurisht perceptimi do ishte tjetër dhe pyetja do ishte pavarë. Kjo ishte pyetja që bëri dhe Iliasa, nëse ju do kishit bërë ai sa bëri Greqia për një çështje për një qytetar të vetit, shtetas. Më duhet ekspertiza që unë vlerësoj e jotja. Do t'jap një material të dy konstitucionalistëve grek, ë, të cilët i adresohen qeverisë greke për ligjin e luftës që Greqia mban me Shqipërinë. Dhe më duhet edhe një lloj second opinion, më duhet një opinion juaj. Sepse pra janë dy konstitucionalistë grek, nga më dëgjuar që i drejtojnë qeverisë tyre, dhe i japin një studim se si hiqet ligji i luftës me Shqipërinë. Edhe është shumë interesant sepse për te disa gjëra që kam ditë për shkak të fokusit që kam, më kanë shumë përshtypje sepse aty thohej që ligji i luftës është në fuqi të plotë, me gjithë prerogativat e saj. Pra është i çiksi pavarësia e Kosovës, 1244 rrin aty sipër, ë? Pra që është në fuqi të plotë, madje edhe gjendja e luftës, e cila është bërë me një deklare të qeverisë greke në 86-ën, ishte e pabotuar në fletorën zyrtare dhe nuk kishte vlerë dhe kam dëgjuar në studio të televizionit që thonë, shikoj, si do ta heqë Greqia ligjin e luftës me Shqipërinë se debati është atëherë ka qenë mbreti, tani është presidenti, ë, për shkakun, është republika. Një debat absurd se para çështje Greqisë së dyta, aty e kishte shumë të qartë. Çka kanë bërë me gjysmën e parë ligjit me Italinë, do të bëjnë me Shqipërinë. Ne kemi qenë pjesë e një ligji të vendosur me Italinë, koloninë e saj dhe Shqipërinë. Me Italinë dhe koloninë e saj, po këtë ligj, Greqia ka gjetë zgjidhjen me traktatin e paqes dhe pastaj ka zgjidhur çështje pronësore. Ne këtu rrim, vazhdojmë dhe flasim për Belerin apo shumë gjëra të tjera, me vend për detin po doni, me vend që jemi akoma me një ligj lufte në këmbë dhe në fuqi. E thon kështu, unë mendoj që të bësh debat si shqiptar për një njerëz i cili është dënuar për poshtërimin e Republikës së Shqipërisë. Dhe të bësh debat që ore si është e mundur që hajtë të çojmë të gjithë në këmbë dhe të sqarojmë opinionin publik. Të sqarojmë opinionin publik që ej Greqia për cilën ne po flasim. Që pas kandidat, pas kanë shkel drejtat e njerëzit dhe do na mbrojë ajo bashkë me Belerin. Sot ka një ligj lufte në fuqinë në këmbë dhe të fuqishëm. Këto për mua janë problemet reale që ne duhet i bëjmë. Pra, këtë nuk keni zgjidhur thot Iliaze. Këtë nuk keni arritur dot. Unë mendoj dhe për mua këto janë prioritetet. Ndërkohë për dikë tjetër janë ca tjera. Okej, okay, s'ka asnjë lloj problemi. Unë asja imponoj vetëm se një gjë duhet ta sqarojmë, se edhe unë bie dakord me thënë drejtën me atë që i thon amerikanët, si thon domethënë civic education. Pra domethënë që opinioni publik ket më shumë pjesëmarrje në çështje të tilla, patjetër që po. Vetëm se ka një problem shumë të madh. Edhe po patjetër, me shumë qejf mund ta shoh atë materialin. Vetëm është shumë e rëndësishme që atë material, pavarësisht se e shohim dhe e diskutojmë ne në studio, duhet ta absorbojë si pjesë të qëndrimit zyrtar të Shqipërisë. Zoti Igli Hasani ka emrin e ministrit jashtëm, sa se di më. Igli Hasani. Na falni se s'njohim byron politike, po pyesim, na fal. Igli e ka apo jo? Dhe Edvin Bin, si e ka ai, Rama Edi Rama, po. Po, edhe ai duhet të bëhet pjesë e adoptuar
e qëndrimit zyrtar të Republikës Shqipërisë, sepse duam apo s'duam ne, edhe debati publik udhëhiqet ose spin-offet ose si thoni drejtohet nga politika zyrtare. Dhe kjo është një hall shumë i madh që na ka gjetë. Ktu e dini ju që po ta banalizoj pak po për të dhënë shembullin. Ka 2 muaj që është djegur gjenca që SUT-s dhe s'ka lajme. E di që është djega dhe miliona euro. Pacient që nuk marrin shërbimin, me gjithse e paguim. Edhe nuk kipet lajme. Pse? Sepse kështë ta... Lajme është dhënë, ka pasur edhe debatë në komision, po që është dhëmi? E ka dhënë Euro Newsi, sa është dhëmi? Në shkrim të televizionet e tjera fare. Pretendojnë drejtuesi që nuk është shkaktuar në një dëmë. Sepse, jo, se shkaktuar në një dëmë, ca s'ka në ca gjërat vogla, kështu e djek. Ca mjetët diagnostifikohet zë tjetër. A zë, që ato që bëjnë nga 200.000 lekë të private i minimumi. D'akord? Asi gjëma s'ka ndodhë, këtu s'ndodhë gjëra. Po duhet të thëmë që shqipe një sesja drejtore, për një lajmë, i cilin bëvaki s'kas as autor, se zjarë bia dhe pa autor, e kupton? Dhe nuk bëhet as zë, sepse këshu e drejton qeveria gjënë, këshu e drejton PR-i qeverisë. Euronews-i e ka patur në kronikë. Ma mirë tani se nuk e kisha me Euronews-in, po duhet kuptojmë të gjë, se kjo është thelbi gjësë. Pra për një gjë që është banale, që është pa autor dhe pa gjëndë, imaginoni ju të bëjë media tani me inisiative në veta, po individ nga komuniteti, çështjet e kësaj natyre. Për një meeting, po të themu një meeting si qytetar vajta atje, në verë që e citoj me shumë të dërë shkëtimi, për një meeting, musur mu gjithë opinioni, thonë grek, legen, i shqitur, i punë, dola dhe grek, të shimë pleqni, e kuptoti? Dhe kështë një problem shumë i madhë me këtë vënd, me këtë vënd që diqëm. Valla ju edhe unë kur të pash, për nuk ta qova kësë mësë që të tipo, smerdi, smerdi asë më mirë që. Jo, jo, ti e ke menua dhe. Jo, që kam menua, mama, është për një lojë, se gati ishë me të qova. Është për një që miku im. Ja, pra ja, merë shembullin tim tani. Merë shembullin tim tani, po ti dal nesër, më thos për çam, më thon vetëm gjë. Çam i dreqit, ças më thon gjithë ato zezat. Kupton? Edhe ti mund të bësh historie, po që smiten apo don zervën ka vel. Jo, jo, me foto. Ja mapit. Jo, ta shpjegoj. Me foton që nxorë si ishte Napoleoni. Nxorë i foto përpara. Jo, ta nxjerrë Napoleonin unë. Jo, ti nxorë i foto tjetër, për letër. Ishte shtëpia Napoleoni, ego i kanë Napoleon. Nuk nxorë këtë. Po, nxorë një foto tjetër. Nxorë ceremoni. Kujtoj mos ishte ceremoni. Po, thash më sonë zervë tjetër. Tjetër foton, zërë tjetër. Ja, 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 shoku jo të ishin protest bashk, po, kryetari bashkis, klutem, mos mik nga tema. Boni këtë shpinë e vrasit dhe masakrujt nga Napoleon Zero. E njoftë të një, se kusho, e njoftë të kusho nga Napoleon Zero. Po, bravo. Tani, vimke që sotoja. Po, se ka maru më burë. Po më marroje më, si më marroje pra këtë 2 orë që bën... Unë kam 2 orë. Ha, jepi. Ti ke 2 orë e gjysë. Ha, po, vazhdojmë. Normal. E të ka unë parë këtë studi. Edhe ja. Të digjoj vazhdimisht për temat juridike me shumë interes, për temat e tjera relativisht. Tani, nuk kam pa në herë ju loj që të klasësh për qamërin. Për qështë në që po, pra, sepse problemi është ligjit luftet. Dipse, ja këta po spjegoje. Sepse ajo qeverit legene dhe bashkonë si shtetit, pra qeverit të cilat Shqiptarët e gjithat janë të intimiduara dhe jo me dinjitet dhe rëpësëpërët me Greqinë, ka nevoj për presion nga kush, sigurisht nga PDU-ja brënda parlament, po kanë dhe nga opinioni publik, edhe nga media, sepse, po më farë, këtu pra duhet shtym, sepse në qose edhe Zotë Iliaza dhe bëjt vetën kaosën e qamërës dhe jonë, mendoj, kjo është shpëtimi, ti, apo gjithë studet e tjera, të këshim bon ne, sa kam bo grekët, për Belerin, për qëshën lutës, dhe për qamërin, e sa kam bo qeveria greke, për Belerin, të bëndë dhe për Shqipërinë, atëre hata bëjmë pra, po dura të në gjosh dhe i në fund, pra, të thash rastin, kam gjithë kohë si të duroj, të thash rastin e mitingut, pa dyre, dhe u paragjikova dhe u gjikova në mënyrën në mënyrën. Po të bëjt e njëtë në gjë, po të lutën dhe. Po të bëjt njëtë në gjë për qame, dhe bëjt do kënë të njëtë dhe me thonë drejten e kuptonë, jo së më plasë. Po qështë e ashtë që aja vleti... Apse me ndonë që është njësoj qëkosh për Belerin dhe qëkosh për qamët, edhe ma keshë për ti. E ke gabim. Dakord, edhe ma keshë, për shtypje ka. Jo, jo. Sepse, kurse ka qa që veria, kurse ka qa një parti politike, e ke shumë gabim, por kjo të regonë që duhet anis pjesën e njojës që që qamë nga ty, se me ndohet që e dje, edhe nga ca si puna jodë, pas të të talojë këtë tjere, do në shkoj ke qeveria. Edhe do t'ja... Qa ka për t'njeftë qështë në qame?
Po sepse po ta njohësh nuk flet kështu pra, që është po më rëndë se sa. Që është bileri me çeshin çara. Më mirë se se di mbase do të thotë se ke bërë punë. Po jo më di, po të them për çeshin bileri. Se po ta di nuk e di këtë, ashtu siç di që fjala çam ka kuptim pejorativ. Se e di ti? Po pra po tani unë kam vënë se ka. Po kjo për shkak. Fal, a e di ti pse? Sepse siç thon greku mutit thon dhe çami mutit. Jo, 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 atë më shpreh ti bashkë me greku mbrapa. Jo, jo, e marrun çka më. Po kjo është vërtet shenja. Shifë se fillon prodhimi. Jo, jo, jo. Po pra kjo është vërtet. Tani ti s'mund më hedhësh nuk të bash. Kur qeveria zbasi punë. Ma le ta shpjegoj. Tani, këtë shtitë dhe këtë paragjykim, sigurisht që nuk ta pranoj, jo ty pasnjëri. Por ekziston, nuk e kam unë. Është aty. E di pse? Sepse kjo popullsi që greku e vrau dhe e masakroi. Erdhi në Shqipëri si janë vërtet ato. Ma le ta mbaroj tani se ti jap ty të opinionin publik që pse. Opinioni i tij, unë kam qartë. Po nuk e mendoja që vazhdon, ë? Po vazhdon nëse e ke rrugët e Tiranës. Prit, prit, prit se do vi atje. Erdhi në Shqipëri. Da? Masi shpëtoi Shqipërinë në 13-ën dhe 14-ën, sepse në dy raste u sakrifikua që mos vazhdonte greku deri në Vorjë e Pirë, deri se hyri e mori dhe Koçën dhe Gjirokastrën dhe gjithë të tjerë. Dhe kur ne erdhëm në Shqipëri, ai që ti e shaka i herë, po që se pas këtë ditë, kriminali Enver Hoxha kishte një marrëveshje me partizanët grek, kundra partizanëve çam dhe kundër shqiptarëve çamrisë. Dhe masi na trajtoi si qytetar dorës 2 të 3, më fal, për efekt të politikës komuniste të kohës që po më shpëtim, po kish fakti po malem ata ta shpjegoj ty që ta dish ti. Po më kanë çertë. Po ta dish vërtetën, s'do e përdorjë më mua pas në studio më këtë gjë. Dhe kës do përdor. Dhe kët pra kët shizmën, kët negativitetin. Sepse ka një shpjegim pra. Në rrugët e Shqipërisë, por nuk e kam unë. Po ta shpjegoj pra tani, që mos ta kesh as ti as rrugët e Shqipërisë. Jo, si mos e kam unë, se kam. Po të them për nga vjen. Dhe që kjo ky është kështu për çetin. Ata çamrisë, u masakruan për kët Shqipëri politike, edhe për ca si puna juaj. Sot, ë? Për ca si puna ime? Po për ca si puna jon, shqiptar, ha? U sakrifiku që mos ta merrin dhe vorë e pirin, vinin deri në Korçë Gjirokastër. Jo më ka qenë marrë më burr. Ma lepra ta mbaroj tani deri në fund. Ma lepra ta mbaroj. U sakrifiku Krajina e Çamrizu, vran, u pren, u masakruan që të rritë kjo Shqipëria bashkë me ty e këta të tjerë këtu në Shqipëri, edhe bashkë me ata në parlament. Dhe ndërkohë që Enver Hoxha i shiti për herë dytë çamët, ë? Dhe shpiku si Stalini me Vishinskin, që Temeseko do t'ja shiste. Po janë vërteta këto. Ma lemër ta mbaroj tash i boll mo tani. Bëhet ta mbaroj. Un po e mbaroj ti marrën mes. Dhe që Temesheko do t'ja shiste Shqipërinë, ë? Flotës 6 amerikane. Pra çamët u bën dhe tradhtar në këtë gjë, ë? Dhe këtë shizme madje di pse. E di pse? Që një nga viti 1960 deri tani, ë, nuk ka pas një çam funksional të lartë dhe nuk flitet për çështën çame deri në 90-ën. Dhe kjo është arsyeja se ne po e bëjmë këtë betejë. Jo, jo. Atë shizmën mos më përdor më. Mos pa thuj më. Ora si nuk e them unë, ta thot mos më thuj më as ti, as ato në rrugë po them. Jo, jo, mirë, mirë, mos pa thuj më po. Mirë, mirë, në rregull. Plutë. Jo, s'ta them më, po sepse kjo ekziston. Edhe pse? Sepse jemi në studio televizive ty ëllo dhe un kam parë edhe Malok, ëh? Kam parë edhe Mirditor, kam parë edhe Lixhan. Por unë e refuzoj këtë verb dhe du ta refuzosh edhe ti. Në faktë në publik. Sepse po që për racizëm, okay, ne pra jemi përdorim edhe Malokun, edhe Skrapalliun, edhe Lezhianin, tatë edhe... Jo, por eksiston, unë s'mund të them që s'eksiston. Hajde ta luftojmë këtu në për studio bashk, edhe këtë verb, që t'i ftojmë shqiptarët, që mos përdorim, mos përdorim shizëm me njëri tjetrin, dhe t'i këtoj njëri tjetrin, dhe pasat në brim belerin. Kësë du të lejme. Pa da, ne i themi njëri tjetrin si shtu ti, jo Malok, jo Çam, jo Dibran, jo ashtu, dhe pastaj vedhëm të studio dhe vedhëm ne mund të bëjmë që të mbrojmë pastaj Fredi Beleri si që mbroti këtu. E mbrojmë Fredi Beleri. Ata një paj zotin, le. Mbrojmë Fredi Beleri. Le, i këtheo anë e ullë, sës ma. Po këtheo më mdojtë në gjithi edhe, pa kjo është mua beti të ne, o shpetim që ke këtë mua betë, po ti jo po përnë këtë mua betë. Qa shumë mua beti, po po, sës pëtë mua ne jemi ca njerëz po të thotë se sola një perceptim ulla. M'fal. Ti vet dalim ti ti sa po e vërtetova atë. Kur dalim ironia. Çka çka ku janë rogjës? A ekziston? Po i mërshet që u ka bën rogjës. Ajo është shizëm e vendosur kashi një popullsi të sakrifikuar. Ti po e pranon që është. M'fal. Un kam dëgjuar. M'fal. Un kam dëgjuar shizma. Ai ke dëgjuar? Për malo. Lesh kështu ashtu. Stimova. Prit. Çka ka këtu? Sepse po themi gjë tjetër. Çfarë po thonë burr? Ja ta them unë. Unë nuk i kam sjellë ndonjëherë në studio këto ylli.
Në studio televizion të publike. Unë të solo opinion në publik. Ti tim kërkove e sa mu pëse s'flet për qështë në qave. Të thash arsujem pse pra. O, ti gjo, ti kur mos forë që s'kemi nevoj, por... Unë të thash arsujem, po të them që të takon dhe tyre, pa e se mua. Tani, ora, ajo që... Unë kështë të njësa bisede, me të shkjetu ma qutimi, e do e më krejt personale. Së s'po të marvesht. Ne shqiptarët vazhdojmë kemi edhe konotacione negative dhe me njëri tjetër. Sepse nga që s'bëjmi do të bashkë me folë për Greqinë për këto, Maroj historinë. Një dhe njëmi të thonë, nuk e di pëse ke pejorative të tjetër. Ja da themun kush probleme. Sepse ne të dy, jo që s'du të asilë në studi televizive dhe publike, këtë pejorative, por ne të dy, jo jo, është më shumë se ka, por ne të dy, duhet këtu t'japim mesajë që o shqiptarë. Mos rrinë të shahet njëni tjetërin, se jeni shqiptarë. Asë mekanizma... Unë si jam politikan në shpëtim, asë kujtar për të jetë... Po jetë përso përbi që këndaj këtu pra digjën dhe të pyrë. Unë si jam mesajë, vëlla. Unë jam opinion, në tim si që kam, si që vjen. Që kjo është mesajë... Po ti jam kretar për të jetë, ti jam deputet, ti kem gjitha po për tjetër. Jo, zëtështë e këtë në njësër të të një kotë. A, kam qenë, që shizmat e pavërteta që mërë vendimit jem për kologarimu që s'kam gjëndore e kam bërë dhe kam bërë vazhdimisht edhe ke qeveria kur ke qënë ti po pa dishim që e kam bërë s'ke arrit gjë arritja po sepse nuk varet për e me se ishte ti minister si që unë po t'isha unë minister atërë do vazhdoj unë se ti ishe fuqi më shumë se sa unë edhe partia jove edhe ti ishe më shumë mundësi se sa unë ja fale qeveris, ta një po të them, ti nuk i kërkon logari qeveris, vjen këtu i kërkon logari medjas. Kushta më, kushta më. Ti më sa për të vojnë e bërë e mëtë medjas, që për të gjithë, po unë, janë quë dhe të qojnë, por me që të gjithë qeveris shqiptare, jo thjesht për qëshën qame, po për shdo të qështje, e kanë humë dignitetin, ti përdori latë tjetër, atër e ka nevoj, jo vetëm ne 2-3 më, po për qëshët tila me interes komtarë, ka nevoj për gjithë opinioni publik. Jam dakord, ma për në rapa ka nevoj për vendimarit. Për mediat, për opinioni publik dhe për gjithë shqiptarë. Dakord, ma për në rapa e duhet jetë agenda shtetit. Atere, po pa të shumë që shteti e kamë, se me qene kështë zhjo dhe jetur. Shteti për e ka. Kaq? Por, kur fora... Sepse shteti, është prapë e mërë hoqë, si tu di, se ti se vazhdo, logikën të vazhdoj. Po s'mle ti të vazhdoj. Jo, nuk m'le ti të vazhdoj. Po është po e shteti e mërë hoqë, që vazhdo në nëndojnë. Që vazhdojnë të shteti i mërë hoqë dhe vazhdojnë prapë me qitë mentalitet. Po, tu këti ku e kemi të keq kuptimi. Jo, keq kuptimi ne kemi... Jemi të fëndë djetën gjë, vetëm se me tonës gëshme. Jo, s'ka problem. Po, të lutën, jullo, atë shizmën, njërë, a i soli prezent një... Kjo është presion publik, më punë edhe greku mund të të cjanë, në thonë vërtetën. Në falë, unë nuk ke vej asë me këtë paralelizme ne, po pas a përdojnë të pradëni, më zdoj, jo, greku kërë që amë i mullë, bo, pradëni. Po, bo, bradëni, bos është tur për ty, po të tërë, edhe për mu që t'i gjojë, po, bo, pradëni. Jo, më tur për ata që e përdojnë, po, ata që ma thonë mu këtë kënë Ka që më dhe mua betër? Ata nuk gudzojnë të përdorin për balë me, si kam t'i gju. I kam që me tretë, si që këtë. Mirë, të duhet me t'i kënë, ma janë të nukët. Mirë, gjithë se si një reformë, gjithë se si një reformë, që ndodhë në përjetë, kjo në fakt ndodhë. Po, po, jo këtë përjetë, ndodhë në përjetë, mojti zonë, ndodhë në përjetë, dhe ndodhë në turë duke shëndonë ne me njëri tjetër në rejtë. Zurë nuk është turë ndodhë. Po prandaj zdo t'asidhim në studio, pra. As ku shajmë dhe krajina me njëra tjetës, është turë. është turë t'asidhim në studio. Mirë, a i po bën një analistë realitetit. Po bën realitetit se, kur je person publik, nuk mund t'i abësh gojës i qik më shumë se që duhet. Sepse nuk mund t'i abësh vrugë. Se, o, që është ke më burë? Personi publik dhe abësh gojës dhe menjes, më qështë më betë më burë? O, ty ula, di gjo Jo, nuk duhet të dëgjoj, më lapë, se të dëgjoj. Jo, se dëgjoj. Po atërë mos ma thuj mu pra se s'ta duroj unë. S'ta them ty, më lapë. Tu e për tjerët. S'ta them ty, më lapë. Po të them, tu është një shqetsim që vjen nga publiku. Êshtë shqetsim, më. Tani, e si në studi është të... Dhe, e si në studi në përgjigje të asaj që the, pëse s'duhet të boja unë këtë punë? Më vjen keqë. Se boj, pra, po mimë, edhe mu më vjen keqë. Më vjen shumë keqë. Pa tjetër që edhe mu më vjen shumë keqë. Nuk e ke ide sa keqë më vjen mu, që e shof vedën atje, që të trajton këtë legjena, d'akord? Si, po që të them, pra, këpër është më bjeli. Su s'kam ne problemet. Jo, prat pjesë, po prat pjesë. Jo, të fol për këtë pjesë më mua. Po prat pjesë. Prat pjesë më atje. Jo, po të gjitha, të gjithë më prej ashtim. Po, prat, po. Të gjithë të më thoshim mua që të jetët, po të njëtët njërez janë që thonë të njëtën gjithë. Pse? Sepse njërezit
janë të stivosë, janë të paketuar politikisht, mendojnë me mend të qeverisë dhe japin drejtime si që do qeveria. Ky realitet shpëtim ti s'do ta njohësh. Dhe vjen këtu na kërkon sapo ne. Kjo është pa drejtë. Kaç? Kaç po? Un po themi gjë tjetër. E para, ne kemi lloj përgjegjësie edhe personale dhe publike për sa kohë që jemi në studio. E dyta, harroj ulë, fal. Un mund të kem po se përdor kurrë. S'ma lejon, as logika, as debata. Je deputet, më të ka votu populli, më s'me përdo. Unë s'kam në i regullet. Po nuk është shupra se po unë kërse, po në bajse jam deputet. Po për qa vëllon, je kryetar partije. Deputet jam atë, jo më jam. Dekord, qaj, jo. Po je pa kej përfezin, ve kolare. Po pa të shumë që kolare, nuk kam në i kërkes. Dikur e ke vëndet ti kolare, do ta heqë dhe unë kur shkam, unë ka zvonë kolare për respektore. Se do isha më për respekt të studios, të auditorëve dhe respekt të tonë. Po, në rregull, po. Eksakt, sepse ti ke ca parime morale. Po, po. Unë si kam ato, se kish problem i madh. Unë po them që këto parime morale, unë si kam ato tash. Ka pra të gjëra që kontrastojnë. Etike çan këto. Edhe etike. Me erën nxjemi ka herë për etike. Edhe etike, yllo. Ne nuk mund të sjellim dot si krahinizma në studio publik. Ato janë çështje të Shqipërisë tash. Dhe këtu unë nuk dhe jam as dakord, as më vjet mirë ta dëgjoj. Okay, akoma më shumë kur bëhet fjalë për çamë. Dakord, ta mbyllim jo, këtë pjesë. Mbyll dhe vazhdo me këtë. Dhe. Jo, më jo, mbaroj jo, edhe ti. Do të qëndroj këtu, shikoj unë kuptoj që fundit pastaj. Dhe debatin më për debatin, domethënë diskutimin më përpara me zotin Idrisi këtu e kisha. Unë e kuptoj që kjo është një çështje shumë sensibile. Bëhet fjalë për një komunitet i cili ka vuajtur. Ai komuniteti përndjekur. Por ama, kam përshtypjen se në këto vite në Shqipëri, në shumë dekada, shpeshherë ne këtë çështje kemi trajtuar zoti Idrizi si çështje emocionale, si çështje si thua, si çështje një thirrje emocionale, si një çështje historike dhe zoti Idrizi sigurisht ra prej historisë këtu. Ajo që dua të them është kjo që po jo më jo ka bërë rezultata, jo, ka bërë aty do vi aty në parlament, jo. Se kontë lutem aty do vi. Aty qendrimi dhe qendrimi fortë jo. Tani kjo është një çështje që për mua nëse ka një zgjidhje, nuk zgjidhet. Ese si Bileri tani. Nuk zgjidhet duke u futur në shumë që e vuni bashkë me Bileri, Bilerin, do bëhet Bileri euro deputet dhe shoh ata tash unë. Jo, unë jam këtu që të shpjegoj. Sepse sapo folëm këtu, që po bëjmë shëndrim në standardot. Shpëtoni për zotin Drizi, un këtu kur është futur për Bileri, ka thënë mendimin tim. Ne kemi për Bilerin në vetvete manjale. Do të them standardet se kemi diskutuar shumë gjatë çështjen e tij. Sot nuk më intereson çështja Bileri fare. Dakor, nuk më intereson. Ju kam ju këtuve përballë që keni një parti dhe mbroni një komunitet të caktuar. Ajo që po them unë është që shpeshherë me këtë çështjen çame, shpeshherë luhet emocionalisht, luhet edhe politikisht po doni ju. Dhe kjo mënyra që ne kemi zgjedhur këto 34 vjet, që ti bëjmë thirrje nacionalizmit, patriotizmit, që të rrëfejmë vuajtjet të vërteta që kanë qenë të atij komuniteti, kam përshtypjen që shpeshherë bëhet për një arsye politike. Tani, pra, a shteti shqiptar, jo, edhe ju, ja ta mbaroj. Jo, edhe, akoma s'ka, kjo nuk zgjidhet kështu, nuk zgjidhet duke thënë që Greqia është e keqe, Greqia është kështu. Kushta thashë? Po, ky diskur bëhet. Kjo zgjidhet me një strategji të qartë diplomatike, me një strategji të qartë juridike, po doni, se është çështje drejtës ndërkombëtare, është çështje diplomacisë. Ti marr dhe kemi gjithë prit dhe nëse nuk kujtohesh me kemi marr ne. Po prit të lutem ta mbaroj tani, të lutem. Po po çica gjithë të vërtetë. Po jo, jo, s'po them gjë gjë cilën që unë nuk e shoh në Shqipëri. Nuk shoh asnjë strategji juridike ndërkombëtare, asnjë strategji diplomatike, edhe kjo është arsye. Në qoftë se ja, cilat janë dhe ju mendoni vërtet që realisht ka shanse që mund të zgjidhet çështja çfarë apo? Ma thoni si. Po, ja ta them. Ja këtë desha. Spari, ky është një ndër arsyet pse un kam kërkuar dhe po them, ë, edhe ju adresova edhe studio televizive apo në publik, që hajde të bëjmë ca debate, pra ta ngrejmë çështjen, ë, se ta bëjmë çështje herë, edhe çështjen çamë dhe çështjen digjitale. Pra, duke bërë debatën në për studio, duke diskutuar. Se ju mendoni që popullet shqiptare që pa ndërgjeshën për çështjen çamë? A, u tani lej këto spinat, po, një me më përlejë, se po ja fut këtë, po themi gjë komplet tjetër. U po them që opinioni publik, po them dhe opinioni publik të lutëm, bidjo ti në rrë, nëse ja fut këtë tani. Tani un po them, po us po ja fus po. Po ja fus tani tipon në fund mua tani, po lej këto spina tani. Unë kuptoj që ju jeni vështirësi të përgjigjeni dhe bëni debate të tjera. Përgjigjuni sotri, se mos me ty herë, harroj që mund të jenë vështirësi na herë. Me ty jo herë. Me vështirësi po mua kam pasur burra më të mençurë dhe më të mëdhenj se ty, kështu që tani me atë le ta lëm. Me ty Arizat pak shumë nuk po vën vështirësi më. Vazdojmë, vazdojmë. Se llogarit. Po fakti që s'po kthen asnjë përgjigje. Po s'po le pra. Po pas më thoni po. Tani un po them opinioni publik, mediat ka nevojë për çështje kombëtare, siç është çështja çana, që të debatojnë dhe sigurisht ta ndihmojmë edhe me analizë, ta ndihmojmë edhe si zgjidhet. Sigurisht që çështja e shqiptarëve çamrisë, kur do merrem.
Pastaj, të ballafaqoj çështën çame nga pipamja juridike dhe pronësore. Pjesën pasaj që ne do vazhdojmë kërkojmë që ata të kërkojnë fali publike etj etj dhe për këtë arsye, madje në vitin 91 dhe 93, qeveria greke nuk i kam këtu me vete, po kemi Mitsotakisin e parë, i cili në diskutime pa Puliasin me Sereqin pranonte çështjen çame si çështje pronësore dhe ngritjen e komisioneve mikse. Gjë që, bashkë me rezolutën që kemi arritë me nxjerrë ne, janë dokumentet të nevojshme për çdo qeveri shqiptar. Por çfarë ndodhi? Kur ndodhi masakra e shkupisë 94, 95 dhe sidomos 97 dhe mas kësaj, të gjithë qeveritë shqiptare, tek tuk, ka pas raste zoti Panariti, zoti Nishani, dikur edhe Rama me Bushatin, e ngrenin ka jerë çështën shqiptare çamërisë dhe asnjëherë seriozisht nga pipamja diplomatike. Tani, kur shteti shqiptar dhe nuk ngren çështjen e ligjit luftës, jo vetëm se është e lidhur çështja çamë, po vjen pasaj. Pra ne diskutojmë detin, ë, dhe kufit detar, dhe ndërkohë lejm çështjen e ligjit luftës për cilët ne jemi dakord bashkë. Pra, nuk e pengon çështjen çamë nga pipamja e drejtës, ne kemi instruuar edhe me studiot tuaja, ë, me thonë unë emër me kemi marr pastaj do kuptosh që je komplet i pavëmendshëm. Po jo, duhet t'i thoni, çfarë do të thënë kemi thënë? Duhet t'i thoni, kemi thënë të treguar seriozitetin e çështjes. Po, sa për seriozitet tani mos e diku, ë? Nëse do kujtohesh edhe ke universiteti që punon ti, ke UEF. Ë, kemi bërë me ca persona rrotëvan që po të kujtohesh, i çik historisht do kujtohesh shumë mirë çështja është tani ne, ë, kur të kemi edhe ty me vete, edhe opinionin publik. Po mua më kemi vetëm. Edhe vetëm, zotëri. Ku jo? Si kështu jo. Dhe opinioni publik. Unë po të kërkoj cila është strategjia për ta zgjidhur këtë gjë, ti më thuaj s'më ke më vete. Po ç'të më thua s'më ke më vete? Sa po ta shpjegova. Po çfarë? Pra, kjo është çështje nga pipani juridike nuk e pengon gjë. Shteti shqiptar, ti di që do të pengon. Fal. Tani unë do ta them se si do ta heqë shteti shqiptar ligjin e luftës, po. Po më ju thonë zgjidhje ta kërkosh deti të heqin luftën. Se unë do ta heq. Se nuk i intereson, nuk e. Atëherë do vazhdojmë ta kërkojmë ne. Pra, kur themu cila është strategjia diplomatike, këtu e kanë çështjen. Atëherë shteti shqiptar. Se nuk zgjidhet ka shkollakë, kërkoj Greqisë të heqë, si intereson. Ligjin e luftës, si intereson se heq. Atëherë Shqipëria do shkojë në NATO, në ministrinë e NATO-s. E pra. Dhe ti kërkoj, po e kam thënë pra këtë tani. Tani vitet. Atë që do flas parlament do ta drejtoj te ty. Po jemi për opinionin publik, tu mos jep për mua. Po i kam thënë pra për vetëm ti që e dëgjova. Opinioni publik kam thënë edhe do t'ia them prap. Pra, çështje e heqjes së ligjit luftës. Një. Heqja dhe ligji luftës, nuk besoj që ne mund të vazhdojmë të flasim me Greqinë për çështjen e detit, për shembull, asnjë sa detyron Greqia që të flasim për zonat dhe për zonat ekonomike dhe shefin kontinental, pa heq ligjin e luftës, ti e di që ka 6 vjet që vijnë ato ministrat e jashtëm të Greqisë dhe thonë që pse nuk e hiqni. Po, i është bërë vazhdimisht. Edhe rezoluta e për shqiptarët e Çamërisë e fillon me heqjen e ligjit të luftës. Pra, ekzistojnë dokumente pse nuk e bën shteti shqiptar. Hajt për ta shtyrë, i bëjmë presion. Ne brenda dhe gjithë opinioni publik. Por fillon këtu. Për çështjet juridike dhe pronësore, rivendosja në afat të çështjeve pronësore vjen sigurisht në momentin që ne nuk jemi shtet as nuk jemi në luftë me ta. Pra, për te asaj pjesës që thoni jo bashkëpunëtore, e cila është edhe kjo i fabul, komplet tjetër, janë të gjitha dokumentat politik, juridik, diplomatik, që çështja çame ka dhe merë zgjidhje. Pra ndaj komisioneri Han, kur jemi drejtu në vidin 2016, për herë të parë i tha Shqipëris, komisioneri zirimit po tha, duhet ure, jo Shqipëris, i tha Shqipëris dhe Greqis, duhet ure për çështjen e ligjit luftës, duhet ure për çështjen e shqiptarëve çamëris, mbaman që u bë zhurmë atëherë, prandaj mora rastin atij parlamentar shqiptar dhe e treta, për çështjen e pensioneve të shqiptarëve. Nëse erla do më premtoi që do bëj bashkë me dy dhe më shumë të tjerë. Ja, po çfarë do më premtosh erla?
Po jo pra, ela sepse zoti Idrizi ka, zoti Idrizi kupton, kujton sigur e ka debatin me ne, nuk e kupton që e ka me publikun. Po jo më jo tim pyetëm po drejtojmë publikun. Po pra, tani u drejtova Erlës. Me që më the që kur të kesh dhe mua, se me që dhe e përmend, ndaj universiteti ku punoj un ka bërë një 10 libra për çështjen çfarë. Po, ja 3 ka bërë. Ku kam qenë pjesë. Po pra, po them. Kështu që mos më thuaj mua kur të kesh dhe mua. Ndaj ta përmend ta universitetin. Po, desha ta përmendja se un jam këtu për vetë, jam për publikun. Ta përmenda un, ja, universitetin tën ta përmenda un. Po pra, se ka bashkuar kam qenë pjesë. Ka bashkuar me mua. Ja s'kam bashkunu, dy ka këtë në tjetër kërë. Dakor, pra, instituti ku unë ku e drejtoj ka për atë gjithë. Ja, ja, ka bërë me Zotin Qili, te ku e di kam... Po, pra, po, dhe, dakor. Dhe botimi institutit pashtë. Mirë, institutin e drejton Ervisi Ljasa. S'ka problem, s'ka problem. S'ka problem institutin për. E, mirë, në regu. Edhe unë ashtu e prezentoj si drejtë institutin. Pra, atëhere ne do të kemi mundësi me gjitha këto përgatitje dhe me presion publik, që ne të vazhdojmë që të avancojmë për këtë çështje sepse mirë, po, ndryshe do të pas ka ngelur i gjitha të disa emisione se këtë po, do të thoshte Iliaza në fillim, pra mos ka dështuar po, më, politika qoftë edhe partia juaj që e keni si kaos. Ne kemi ngel Erla që ju ti të bësh ja 18 emisione për Belerin sepse një njeri 3 herë me 3 emra dhe Burgaxhi, ë? Që vjen këtu dhe flet për Vori e Pirit. Nuk është emisioni flet, për Belerin. Që flet për helenizimin e imazhit tim edhe tënde. E kemi bërë për drejtësinë e çështjes së Fredi Belerin në 200 emisione. Apo edhe sot çështje politike po duke marrë tema të gjitha në kontekst. Kë Belerin, nga deklarata kë Belerin që flet për helenizimin e ka marrë Greqia, e ka bërë me këtë kjo çështje që jo e kishte prokuroria e Florës Maçani. Kjo është çështja. Pra ka pasur një sër gjëra sot që ishte edhe një pyetje vra, a mendon vërtet që ka ka shanse reale të zgjidhet. Po tash pra, jo që ka. Po është më me këto që po të më zgjidh. Pra, e kemi bërë për Belerin vetvete. 1. Ë? I hap rrug automatikisht. Jo, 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 jo juridikisht, po them politikisht, un politikisht. A ka a mendon që ka shanse reale që Shqipëria mund ta zgjidhë këtë çështje? Është juridike dhe ne si shtetas shqiptar duhet të përfaqësohemi nga shteti shqiptar. Pra, mirë, po e bëjmë atë. Nëse ka fuqi Shqipëria në raport me Greqinë, kjo është çështje tjetër. Kjo është çështje tjetër. Po mi pra, në këtë kuptim e kisha, unë ka shanse reale. Ti më thon, ti më thu, a ka zgjidhje? Jo, jo, shanse reale. Ka zgjidhje një. Dhe e dyta, kush e jep zgjidhjen? Tani po them nga pipani juridike, diplomatike, nuk ka asnjë lloj pengesë. Aktet që duhen bërë, dhe këtë padyshim që do i bëjë shteti shqiptar, një shtet i përgjegjshëm, dhe kur unë shoh që Greqia vazhdon dhe na fut me kokë në çështjet e saj, dhe ne nuk vazhdojmë t'i adresojmë Greqisë për heqjen e gjithë luftës e të tjera. Pse të vazhdojmë ne me këto të tjerat, kur Greqia vazhdon vetëm aty ku ka interesat e veta dhe këtë ne mund ta bëjmë. Atëherë, një shoqëri nuk përbëhet vetëm nga qeveria. Pra qeveria nuk e bën. Ka opinion publik, ka institucione të cilat gjithë bashkë e detyrojnë një qeveri që për çështje të cilat nuk e ka vëmendjen, ta kthejmë vëmendjen. Për çështje të cilat mendon që nuk e ka forcën e duhur, hati hapim bashkë me opinionin publik. Këtë po ju them. Okej. Okay. Tani se duhet të shkojmë në reklama dhe e zgjatëm shumë këtë pjesë të parë. Zoti Idrizi, vetëm një pyetje po shumë shkurt, ama. Ndërkaq Himara e ka një kryebashkiake të re. Fredi Beleri kandidon për eurodeputet, a mund të quhet e mbyllur çështja e Himarës? Zgjedhjet nuk duken gjikundit, paktën derisa të përfundojë dhe apeli. Unë besoj që a është një çështje e mbyllur Himara dhe Greqia e mbylli kështu me këtë kandidim? Nga pipamja juridike nuk e di dhe mund ta thotë zoti Manjani. Ajo që di unë të them është është lajmi mirë për Himarën që Fredi Beleri do jetë më fytyra e Himarës, po do jetë fytyra europiane e qytetarëve grek në Parlamentin e Evropës. Dhe besoj që është i rasti mirë edhe për minoritetin grek, të cilët pa dyshim që unë njoh plot, ka intelektual, ka profesor, ka njerëz të nderuar, administrator, shumë mirë, që mund ta bëjnë shumë më mirë se sa një personazh i cili jo vetëm ka të gjitha rekordet, po në fund fare dhe nga pikpamja intelektuale formimi më të mirë e ka hidraulik. Pra e shoh pozitivisht që bëhen zgjedhje të tjera, minoriteti grek të zgjidhi përfaqësues shumë më dinjitoz dhe ky është mendimi im, ë, dhe jam shumë i lumtur që nesër Fredi Beleri nuk do jetë fytyra e Himarës, por do jetë thash fytyra europiane e Greqisë. Edhe nëse apeli në, është pallë të pafajshëm. Atë se diun pastaj nga okay. Po është pallë të pafajshëm është koca flasim pra nga pipa me juridike, ë, ta thot zoti Manjani, po sigurisht nëse është shpall apeli të pafajshëm, s'ka pyetje për bë më. Do jetë ai kryetari. Po do jetë ai pra çfarë pyetje është kjo? Okej. Okay. Manjan, jo s'kemi kohë. Jo, s'kemi kohë se kemi diskutuar. Shpesh këtë çështje. Shkojmë në reklama, se jemi dhe me vonesë dhe rikthehemi me situatën në opozit.
Thank you.